Dhe do ma pyes është pak. Ne jemi në lidhje me Gjirokastrën. Gjirokastra e bën punën më të bukur artizanale apo e ka fieri më me vlerë? Edhe ndërkohë shkojmë dhe me Gjirokastrën blerimin më pas. Po. Mendoj që çdo qytet në fakt do ngre në pa ato vlerat e veta, por duhet të themi Florian, po ndërhyj këtu, sepse ka gjë mund ta konstatoj, puna e dorës në zonën e Myzeqes dhe kodrat e Mallahastës që përbëjnë themi bazën e qytetit Fierit, ka qenë shumë masive. Ka qenë mjaft e shpëndarë, kuptohet që qytetet e vjetra shqiptare kanë qenë më të përqendruara. E po prandaj dua, domethënë këtu dua Marigleçet më ndihmosh pak. Do t'i japësh vetëm pak kufjen zonjës Veziko dhe ndërkohë do kemi dhe në lidhje gjithashtu edhe zonjën nga Gjirokastra, zonjën Shero. Dhe dua që ta pyes tani zonjën Shero ndërkohë që është dhe zonja Veziko. Zonja Shero, Veziko thotë që Fieri është më i vlerësuar, pra ka duart më të harta kur vjen puna tek puna artizanale. Si mendoni ju në Gjirokastër?